Një vënd në parlamentin serb do të kenë sëri shqiptarët e luginës e presheves. Partia për veprim demokratike Riza Halimit ka arritur të marë vetëm 0.50% të votave, që ka I siguron kësaj partije vetëm një deputet. Më erdhë nga numërimi I votave duke se kjo parti po grumbullonte shumë vota dhe pati shpresa se shqiptarët mund të përfaqësoheshin me 2 deputet, çka do të ishte historike, por në vijim të procesit dhe krahasuar me votat që shkuan për partitë e tjera u pa qartë se edhe këtë herë shqiptarët do të përfaqësohen me një deputet, por kjo nuk është ende zyrtare dhe ende ka shpresa deri në fund. Edhe pse partitë e tjera shqiptare në luginën e Preshevës bën thirrje për bojkotim të zgjedhjeve, vërejtja në këtë proces krahasuar me zgjedhjet e vitit 2012 kanë marrë pjesë në votime rreth 40% e votuesve në këtë zonë ose 21% më shumë. Analistët theksojnë se nëse shqiptarët do të ishin të bashkuar, do të kishin arritur të merrnin deri në 3 mandate. Riza Halimi, kreu I listës së Partisë për Veprim Demokratik pas fitores së Vučić, tha se shpreson që qeveria e ardhshme të bëjë diçka konkrete për banorët e kësaj zone. Procesi I zgjedhjeve serbe u shtri edhe në Kosovë, Nikola Gaon, zëdhën si OSBE-s në Kosovë, tha se procesi ka qenë I qetë dhe I rregullt. Ndërsa zëvendës komandanti rajonal I policisë për veriun në Kosovës Besim Hoti ka theksuar se gjendja e sigurisë gjatë gjithë procesit ka qenë e qetë dhe pa incidente. Ndërkaq opozita në Prishtinë konsideron se mbajtja e këtyre zgjedhjeve edhe në Kosovë shkeli soverenitetin e vendit.